afërsia Sant Janës dhe Yllit ka trazuar publikun duke ngritur shumë pikë pyetje. A kiti përgjigjen? Së kam dhe sa të mbët përgjigjen. Shoqëri apo diçka më shumë? A do të ketë përballje sy me sy nga jashtë për të dy? Cilat fronte në shtëpi po ashpërsohen çdo herë e më shumë? Shpërteva, se vetëm fliste. Kush janë hyrjet e reja që do ndryshojnë dinamikat e shtëpisë? Big Brother VIP Kosova, sonte ora 21.